أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رمضان آیا اور تمام رمضان ایردی dhe për të gjithë ata që u përpoqën për të përfituar prej ti, shprëndau bekimet e ti të pafundme dhe po kalon. Kanë mbetur vetëm dy agjërime ose ndoshta në disa vende edhe tre. Megjithatë, Ramazani po shkon drejt fundit. Një i mençur dhe një besimtar i vërtet gjithmonë e merë parasysh dhe duhet ta marë parasysh që me mbarimin e Ramazanit nuk i mbarojnë, ai nuk lirohet nga përgjegjësit e ti. Për kundrazi, Ramazani na vjen për të na edukuar se si ti përmbushim këto përgjegjësi. In faraiz ki adaigi aur mustaqil adaigi për të na edukuar se si në vijimsi dhe në mënyrë të qëndrueshme ti zbatojmë këto porosi dhe si nishandhi karne ajat dhe për të na treguar se cilat janë standardet e larta të zhvillimit shpirtëror gjatë rrugtimit ton. Edhe duke ne i dhënë këto mësime, Ramazani po shkon drejt fundit, padyshim po mbyllet muaj i agjërimeve të obliguara, por obligimet e tjera dhe fillon koha e përmbushjes e obligimeve të tjera. Nëse ne e harrojmë këtë realitet se si pas Ramazanit duhet të kujdesemi për përgjegjësi tona, se si ti mbajmë lartë standardet e mirësive tona, atëherë ne nuk e kemi kaluar Ramazanin ton ashtu siç na porositi i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në një hadith i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, pes namazet, gjumat me gjuman tjetër dhe një Ramazan me Ramazanin tjetër, të gjitha këto u sigurojnë besimtarve shlyerje për mëkatet e tyre me kushtin që ata të ruhen nga mëkatet më dha. Këtu dua të sqaroj se nëse njeriu nuk piketon gabime dhe mëkatet e tij të vogla dhe nuk përpiqet të ruhet prej tyre dhe nuk i kërkon falje Zotit, pikrisht ato bohen në mëkatet të mëdha, shndrohen në mëkatet të mëdha. Pra, kuptimi i këtij hadithi është që njeriu gjithnjë duhet të ketë druajtje ndaj Allahut dhe t'i kërkoj falje atij në mënyrë që të ruhet prej këtyre gjërave. Prandaj, nëse ne duam
të takojmë Ramazanin ton, të bashkojmë Ramazanin ton me Ramazanin e ardhshëm, duke përmbushur detyrimet që kemi, edhe detyrimet që janë të lidhura me ibadetin, edhe ato që lidhen me njerëzit e tjerë, dhe kështu nëse nuk kalojmë të gjithë muajt e tjerë, atëherë ne nuk kemi përfituar prej këtij Ramazani. Është fatmirësia jonë që Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam në çdo çështje na ka këshilluar, na ka udhëzuar në mënyrë të detajuar, në mënyrë të përsëritur na ka treguar se si ne duhet të përmbushim detyrimet ndaj adhurimit dhe detyrimet që kemi ndaj robërve të Allahut. Ai na dha një plan program të gjerë. Nëse ne do ta bëjmë këtë pjesë të jetës sonë, dhe nëse e kalojmë jetën në bazë të këtyre porosive dhe këshillave të tij, padyshim do të bëhemi ndër ata të cilët përparojnë në mirësi, të cilët njërin Ramazan e bashkojnë me Ramazanin tjetër, duran ki jane wali galatiyon, të cilët kur bëjnë ndonjë lajthitje, ndonjë gabim të vogël gjatë kësaj periudhe që vjen në mes, i kërkojnë falje Zotit. Në këtë kohë është pikrisht ky shërbëtori i vërtet, i sinqert, i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që na tregoi apni zindagiyan guzarne ki qartazi mësimet e vërteta të Islamit dhe na porositi vazhdimisht se si ti zbatojmë ato. Dhe ai thotë që në qoftë se doni të bëheni trashëgues të bekimeve të Zotit, atëherë duhet të ndiqni këto. Prandaj sot unë do t'ju sjell disa nga këshillat e tij, të cilat na tërheqin vëmendjen gjatë Ramazanit. Gjatë Ramazanit ne i kushtojmë vëmendje faljes së namazit dhe madje jo vetëm të farzit, por edhe në filve. Ne duhet të dimë që namazet e përditshme nuk janë të kufizuara vetëm me Ramazanin, por çdo ditë kemi 5 namaze të përditshme, dhe këto janë për të gjithë 12 muajt e vitit. I dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam këtë ua ka treguar vazhdimisht besimtarve. Një herë ai tha që ta lësh namazin, dhe thotë se kjo gjë të afron me mohimin dhe idhujtarin, me shirkun. I dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha që ditën e gjykimit gjëja e parë që du të kërkohet, për të cilën du të kërkohet logari, është namazi. Nëse logaria e namazi du të jetë e regullt, atëherë du të keshë sukses, du të gjesh shpëtimin. Ka që i rëndësishëm është namazi? Edhe kjo namaz nuk është i kufizuar me ndonjë muaj, por gjdo ditë 5 vakte janë të obliguara. Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam vazhdimisht na tërhoqi vëmendjen për kryerjen e namazeve. Dhe e tregoi holësisht se çfarë është namazi, si mund të kryejm namazin, si mund të përfitojmë, si mund të kemi kënaqësi nga namazin ton. Namazet tona duhet të jenë të tilla që na shtojnë dashurinë me Allahun. E jo si ato që kur të kemi në një hall, në një vështirësi, të shtrojmë se gjaden ose shkojmë në xhami dhe t'i përgjërohemi Zotit edhe të çajmë për para ti, e kur na zgjidhet problemi të harrojmë, ose vetëm gjatë Ramazanit të përkushtohemi ndaj namazeve, e pas ti e harrojmë ose nuk kemi më atë përkushtim si që patëm gjatë Ramazanit. Në qofë se është kështu, atëherë asë në namazet e tila nuk na sjellin falje nga mëkatet e tona,
dhe as agjërimet dhe as gjumat. Hazret Mesiu premtuar alayhi salatu selam, duke sqaruar këtë se çfarë është namazi, thot: çfarë është namazi? Hazret Mesiu premtuar alayhi salam thot: ai është një lutje e veçantë, kurse njerëzit atë e kujtojnë si se është në një taks prej në një mbreti. Naivët nuk mendojnë se çfarë i duhen Zotit gjërat e tilla, çfarë i duhet vetë mjaftueshmërisë së tij që njeriu ti lutet, ta lavdërojë e ta madhërojë atë. Në namaz, realisht, dobija është vetë e njeriu, sepse duke e ndjekur këtë rrugë, ai e arrin qëllimin e tij. Ai thot: më vjen shumë keq kur shoh që sot njerëzit nuk duan të adhurojnë dhe nuk duan të kenë takvan dhe besimin, sepse nuk kanë dashuri për këto gjëra. Pra, kjo është temë dashurisë. Arsyeja e saj është, thot, është efekti i përhapur dhe helmues që vjen nga ritualet. Njeriu është përfshirë në ritualitete. Po për këtë arsye, dashuria ndaj Zotit gjithnjë po ftohet dhe njerëzit nuk e përjetojnë më kënaqësinë që duhet të vinte nga adhurimi, nga ibadeti. Nuk ka gjë në botë në të cilën Zoti i Madhërisëm nuk ka lënë një kënaqësi të veçantë. Ashtu siç një i sëmur nuk mund të shijojë dot ushqimet e mira e të shijshme, madje ato i duken të hidhura ose pa shije fare. Në të njëjtën mënyrë, edhe ata që nuk gjejnë dot kënaqësi në adhurimin e Zotit, duhet të shqetësohen për sëmundjen e tyre. Pra Hazret Mesihu ibn Islam thotë që ata kanë sëmundje shpirtërore dhe për këtë ata duhet të shqetësohen. Si që thash, thot Mesihu ibn Islam, derisa nuk ekziston në gjë në botë në të cilën Zoti i Madhërisëm nuk ka lënë një kënaqësi, atëherë si ka mundësi që Allahu i Madhërisëm të mos ketë lënë ndonjë kënaqësi apo lumturi pikrisht në adhurim, ndërkohë ai i ka krijuar njerëzit pikrisht për adhurimin? Realisht, edhe në namaz ka kënaqësi dhe lumturi, por mungon përjetimi. Zoti i Madhërisëm thot: "Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Unë krijova gjindë dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë mua. Pra nëse njeriu është krijuar për adhurim, atëherë në botë në të duhet të ishte kënaqësia më e madhe. Këtë gjë mund ta kuptojmë edhe nga përvoja jonë e përditshme. Për shembull, shikoni se drithrat dhe të gjitha ushqimet e tjera që janë për të ngrënë ose për të pirë janë krijuar për njeriu. Njeriu a nuk fiton kënaqësi kur i konsumon ato? Ai a nuk ka një gjuhë në gojën e tij e cila ja mundson kënaqësinë e ushqimeve? Po ashtu, a nuk kënaqet ai duke parë gjëra të bukura, qoftë nga sendet, qoftë nga kafshët apo nga njerëzit? A nuk ndjen veshët e tij kënaqësi kur dëgjojnë një zë të ëmbël? Atëherë, a duhet vallë në një argument tjetër që edhe në adhurim gjendet një kënaqësi? Pra në çdo gjë Zoti ka lënë një kënaqësi dhe në gjërat toksore njeriu i përfiton ato kënaqësi, por edhe në adhurim ka kënaqësi. Dhe Mesihu ibn Islam thotë, kështu që kuptoni mirë se edhe adhurimi nuk është në një taks apo barë, madje edhe ai ka një kënaqësi dhe lumturi e cila është kënaqësia më e madhe nga të gjitha kënaqësi dhe lumturitë e botës. Por, kënaqësinë trupore mund të ndjej vetëm ai që ka aftësinë për të shijuar atë e jo ai që është i pa aftë. Ashtu si i sëmuri mbetet i privuar nga shija e ushqimeve të mira, në të njëjtën mënyrë, po pikrisht në këtë mënyrë, fatkeq është ai edhe ai që nuk gjen kënaqësi në adhurim. Pra ka nevojë ta kuptojmë këtë që të përpiqemi për të arritur kënaqësinë në namaz. Kur njeriu nuk kupton një gjë, nuk ka haber për të, si mund të përfitojë kënaqësi prej asaj gjëje? Kur ati janë vdekur shqisat shpirtërore, si mund të përfitoj ai kënaqësi në adhurim
ose në ndonjë bekim që Zoti i ka dhënë atij. Kësi nemët Hazret Mesiu premtu alayhi salatu wasalam vion mëtej, huzuri thot që kjo ndodh kur njeriu përfshihet vetëm në çështjet toksore, çështjet materiale, ai smuret shpirtërisht. Edhe Mesiu premtu alayhi salatu wasalam duke treguar zgjidhjen e kësaj situate thot: unë shoh që njerëzit ngathen, pra tregohen të ngathët dhe nuk tregohen të vëmendshëm në namaz, sepse kur nuk janë ndjen lezetin që Zoti ka lënë në të. Kjo është arsye kryesore. Thot, ndoshta as 1% apo 5% e njerëzve në përfshatra e në qytete nuk e ulë kokën para Zotit me dashuri të vërtet ndaj tij. Përse lind e njëta, pra përsëri lind e njëta pyetje, pse? Pse nuk e ulin kokën me dashurinë e skajshme për para Zotit, sepse ata nuk kanë dijeni për këtë kënaqësi, e as nuk e kanë shijuar ndonjëherë. Fetë e tyre nuk kanë mësime të tilla që t'ua kujtojnë. Nga njëherë ndodh që disa njerëz angazhohen në punët e tyre dhe muezini thret ezanin dhe ata e dëgjojnë, por atyre u vjen keq. Ata mërziten. Gjendja e njerëzve të tillë është vërtet për të ardhur keq. Pra, disa njerëz kur e dëgjojnë ezanin mërziten duke menduar se o që na kujtoi ky, sepse janë të angazhuar vetëm në çështjet materiale. Edhe këtu thot me sigurinë e Islam ka disa që kanë dyqane poshtë xhamis, por a shkojnë ndonjëherë të qëndrojnë në xhami? Kështu që ajo që duat ju them është që duhet t'i luteni dhe t'i përgjëroheni Zotit me një sinqeritet dhe vrull, që nëse ai ju ka mundësuar shijen e ushqimeve dhe frutave të lloj-llojshme, t'ju mundësoj njëherë edhe shijen e namazit dhe të adhurimit, një gjë që ke ngrënë nuk të harrohet. Nëse dikush sheh një gjë të bukur dhe fiton një lezet nga ajo pamje, ajo i mbetet në kujtesë. E ngjashme është edhe rasti i kundërt, kur sheh ndonjë gjë të shëmtuar. Por nëse nuk ka ndonjë lidhje me diçka, ajo nuk mund të kujtohet. Pikrisht në këtë mënyrë, ata që nuk falin namaz, namazi është një taks për ta, dhe si pas tyre, pse më kot njëriu të bëj një gjë për cilën ai duhet të ngrihet herët në mëngjes e të marrë abdes në të ftoft, duke lënë shtratin dhe gjumin ëmbël? Në të vërtet, ai nuk e kupton se çfarë lezeti gjendet në namaz. Tani Mesih ibn Islam tregon me një shembull për këta njerëz që në quhen mesimtar, musliman, por në zemër kanë një ngatësi, një plogështi, sepse nuk e kuptojnë kënaqësinë në namaz. Ata e ndjen kënaqësi më shumë në gjumë se sa në namaz. Mesiu premtuesi sallallahu alajhi wasallam thotë se ai nuk është në dijeni për këtë kënaqësi. Atëherë si është zgjidhja? Thotë: unë shoh një alkoolist, nëse nuk dehet dhe nuk kënaqet kur pi, ai nuk rresht nga pirja, por kthen gotë pas gote derisa të kënaqet. Edhe nga ky shembull mund të përfitojë ai që është i mençur. Pra si mund të përfitojmë nga ky shembull? Edhe ai të tregohet këmbëngulës në namaz, të mos pushoj të falet derisa të fitoj kënaqësinë e tij. Siç alkoolisti synon ta gjej kënaqësinë e alkoolit, në të njëjtën mënyrë edhe besimtari duhet ta synoj e ta kërkoj kënaqësinë e namazit. Pastaj me sinqeritet dhe vrull dhe pasion të madh të krijoj shqetësim dhe merak, të ngjashëm me atë të alkoolistit të paktën, dhe ta kërkoj kënaqësinë e namazit. Atëherë thot Mesih premtuesi sallallahu alajhi wasallam: sinqerisht ju them të vërtetën, patjetër dhe patjetër ai e fiton atë kënaqësi. Përveç kësaj, gjatë namazit besimtari të ketë parasysh edhe dobit e namazit. Zoti thot në Kur'an: innel hasanati yudhibnas sayiat, të mirat i largojnë të këqijat.
këtu të mirat në nënkuptojnë namazet. Thot, Mesihu Premtu Alayhis Salam, pra njëriu duhet të lutet duke marë parasysh dobi dhe kënaqësitë e namazit, që Zoti t'ja mundsoj namazin e të sinqertëve dhe të mirëve. Kjo që tha, innel hasanati yudhibna sayyiat, të mirat i largojnë të këqijat, në një vend tjetër, Zoti tha, namazi të shpëton nga pahishmërit dhe liksit. Por shohim që disa njerëz, pavërsi se falin namazin, prapë se prapë përfshihen në liksi, përgjigja është që ata i falin namazet, por jo me shpirt dhe sinqeritet. Ata bëjnë thjesht ushtrime, duke ndjekur zakon ose tradit. Shpirti i namazeve të tyre është i vdekur dhe Zoti i Madhrishëm të mirat nuk i ka quajtur namazet e tilla. Në këta jetë, Zoti nuk e përdori fjallën es salat, pra namazi, por përdori fjallën hasanat, të mirat, edhepse me kuptimin e njejtë, kjo për arsye që të na tregonte mirësin dhe bukurin e namazit. A i namaz largon të këqijat i cili ka një shpirt të së vërtetës dhe një ndikim bekues. A i namaz pa tjetër dhe pa tjetër i largon të këqijat. Namazi nuk është thjesht një ulje ngritje. Thelbi dhe shpirti namazisht është ajo lutje e cila ka një kënaqësi dhe lumturi në vetë vete. Prandaj, për të arritur këtë kënaqësi dhe për të dal nga këto sëmundje shpirtërore, kemi nevojë të bëjmë dua, kemi nevojë të bëjmë lutje. Nuk duhet të bëjmë lutje vetëm për çështjet materiale, për sëmundjet trupore, njeriu çfarë nuk bën, përpiqet të gjej çdo derman që mund të ekzistojë. Edhe për këtë sëmundje ai duhet të përpiqet. Matej, duke sqaruar se si duhet të falim namazin, Hazret Mesiu Premtu Alayhis Salatu Wassalam na tregon: namazin falni ashtu si që falte profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Po, për çështjet tuaja personale, pas lutjeve që ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, lutuni në gjuhën tuaj, kjo nuk ju aprish namazin. Në këtë kohë njerëzit e kanë prishur namazin. Çfarë namazi falin ata? Ata thjesht falin namazin shpejt e shpejt si çuket je pulash, edhe më pas bëjnë lutje të gjata. Namazin kjo apartin të kremë artin. Sidomos në vendet aziatike, në Indi, Pakistan, e tjera, kjo është bërë si tradit e namazit tashmë, që e falin shpejt e shpejt namazin, pastaj e ngrejnë duart dhe bëjnë lutje të gjata. Mesihu Premtu Alayhis Salam thot që lutja është esenca dhe shpirti i namazit. Andaj, si mund të gjesh këtë esencë jashtë namazit? Një njëri që paraqitet në oborin e mbretit dhe ati i jepet edhe mundësia për t'i treguar problemin e vetë, por ai atëherë nuk i thot në një gjë mbretit, por kur del jashtë nga obori mbretëror, fillon t'i lexojë kërkesat. Çfarë dobi ka kjo? I njëjti është shembulli atyre që nuk luten me përgjërim e dënes gjatë namazit, andaj çdo lutje që keni për të bërë, bëjeni në namaz dhe bëjeni duke përmbushur të gjitha kushtet e lutjes. Duke treguar rëndësinë ose mënyrën e faljes së namazit, profeti sallallahu alejhi wasallam na tregon, përmendet në një rrëfim që një njeri erdhi dhe fali namaz në xhamin e profetit dhe më pas i tha profetit sallallahu alejhi wasallam, erdhi dhe përshëndeti. Profeti i tha, shko falu edhe një herë. Ai shkoi edhe fali prapë dy rekate. Ai kështu fali tri herë dhe të treja herët profeti sallallahu alejhi wasallam tha, fali prapë. Atëherë ai tha, o i dërguari i Allahut sallallahu alejhi wasallam, nuk di të fal më mirë se kaq. Prandaj vetëm më trego se si duhet falem. Atëherë profeti sallallahu alejhi wasallam tha, kur të qohesh për namazin, thuj tekbirin, edhe si pas mundësis lexo Kuranin e shenjtë, pra El Fatihan dhe një pjesë të Kuranit, e më pas me qetësi të plot të shkosh në ruku, jo thjesht të përkulesh pak edhe me njëherë pas e të qohesh.
Edhe më pas tha, përsëri të qëndrosh në kiam me qetësi të plotë, edhe të shkosh pastaj në sejdë me qetësi të plotë, dhe pastaj të ulesh mes dy sejdëve. Disa njerëz e ngrejnë kokën nga sejdëja, përsëri shkojnë në sejdën tjetër. Profeti sallallahu alajhi wasallam tha, ulu mirë, pastaj të bësh sejdën e dytë. Kështu ta falësh gjithë namazin ngadalshëm dhe në mënyrë të qetë. Disa njerëz pyesin se si ta zbukurojmë namazin. Ja, kjo është metoda që profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar se si ta zbukurojmë namazin. Duhet ta falim namazin ngadalë, duke shijuar çdo pozicion dhe çdo lutje dhe duke u përqendruar te to. Suar kur namaz pordhne ka trika. Që ther kur pura vakt har pasi tregon rëndësinë e faljes së namazit. Namazi usko denke rok dek aram se pore. Ne kemi besimtar kemi edhe detyrën se të studiojmë Kur'anin e shenjtë, t'i kushtojmë vëmendje leximit dhe studimit të tij, sidomos gjatë Ramazanit, siç ne i kushtojmë vëmendje edhe tefsirin e lexojmë. Edhe ky studim duhet të jetë i tillë që të na bashkojë edhe kjo një Ramazan me Ramazanin tjetër, duke treguar rëndësinë e studimit të Kuranit të shenjtë. Hazrat Mesihu premtuesi alayhi salatu wasalam thotë, po të mos e kishim Kuranin dhe po të kishim vetëm hadithet dhe librat e tjerë si burimi i besimit dhe i bindjeve tona, ne nuk mund t'ia tregonim dot fytyrën botës nga turpi. Nga një herë thotë Mesihu alayhi salam, kur po meditoja në emrin e Kuranit të shenjtë, Zoti i Madhrishëm më zbuloi që ky emër i bekuar ka një profeci madhështore. Kur'an do të thotë i lexueshëm. Profecia është se pikrisht ky Kur'an është libri me vlerë të lexohet dhe se do të vinte një kohë kur ky libër do të vlente të lexohet edhe më shumë. Ndërkohë që njerëzit, pra muslimanët, do ta shoqërojnë atë edhe me libra të tjerë. Në atë kohë po ky libër do të ishte i denjë të lexohet për t'ia mbrojtur nderin islamit dhe për ta mposhtur gënjeshtrën. Kurse librat e tjerë do të ishin të denjë të braktiseshin. Edhe emri i tjetër i këtij libri është që është Furkan. E ka pikrisht këtë kuptim. Pra, ky libër do ta bëj dallimin e qartë midis së vërtetës dhe gënjeshtrës. Dhe asnjë hadith ose asnjë libër tjetër nuk do t'i afrohet madhështisë së tij. Andaj, ju lini librat e tjerë dhe natë ditë lexoni vetëm librin e Allahut. Nuk është besimtar ai që tërë kohën anon vetëm te librat e tjerë, kurse Kurani të shenjtë nuk i kushton vëmendje. Antarët e xhamatit ton duhet të angazhohen me gjithë shpirt të studimin dhe në meditimin e Kuranit të shenjtë dhe t'i lënë anash hadithet. Është për të ardhur keq që nuk i jepet rëndësia Kuranit të shenjtë dhe studimet të tij sa u jepet haditheve. Në këtë kohë armatosuni me Kuranin e shenjtë. Fitoria do të jetë juaja. Asnjë errësirë nuk qëndron dot përpara kësaj drite. Duke treguar se si duhet të bësh vepra të mira, Hazrat Mesihu premtuesi alayhi salatu wasalam thotë, besimit në çdo kusht jepi një përparësi mbi botën materiale. Ai thotë që ka dy lloj njerëzish. Një janë ata që pasi pranojnë Islamin, përsëri mbeten të zhytur në çështjet materiale. Djalli i pushton ata. Unë nuk them se nuk duhet të bëni tregti, jo. Sahabët bënin edhe tregti, por ata besimit jepin përparësi mbi botën. Ata e pranuan Islamin, pastaj studiuan, fituan dritën e Islamit dhe në atë mënyrë që asnjë betejë ata nuk u tremben nga djalli. Asnjë gjë nuk i ndaloi për të pranuar të vërtetën. Unë dua t'ju them vetëm kaq që mos u bëni vetëm sklever të botës dhe pikrisht njerëzit e tillë i pushton djalli. Dhe lloji i dytë i njerëzve janë ata të cilët shqetësohen për besimin. Ky grup është ai që quhet Hizbullah, do të thënë grupi i Allahut, i cili do ta pushtojë djallin edhe grupin e tij. Pasuria nga që shtohet përmes tregtisë, prandaj edhe Zoti i Madhrishëm kërkimin e fesë e quaj ti si një tregti. Kështu që e thot, hal adullukum ala tijaretin të njikum min adhabin alim. Atë ju tregoj për një tregti i cili do t'ju shpëtoj nga një ndëshkim i dhimshëm.
thot, tregtia më e mirë është tregtia e besimit, e cila të shpëton nga ndëshkimi i dhimbshëm. Prandaj edhe unë ju drejtohem me fjalët e Zotit, a t'ju tregoj për një tregti i cili do t'ju tregojë nga një do t'ju shpëtojë nga një ndëshkim i dhimbshëm. Ai thot që ata që e ulin etjen e tyre për besimin, kam frikë që djalli do t'i pushtoj ata. Prandaj, kur nuk duhet të tregoheni të ngathët? Në qoftë se, Mesih Ibn Abdul Islam thot, në qoftë se nuk kuptoni diçka, pyeteni. Në mënyrë që t'ju shtohet dija e Zotit, njohuria rreth Zotit, pa tjetër duhet të pyesni që të shtoni dijen tuaj, sepse kjo është e rëndësishme që ju të përparoni në besim. Prandaj, për t'i dhënë përparësi besimit mbi botën, nga njëra anë juve ju duhet besimi fort, nga anë tjetër juve ju duhet edhe dija, njohuria dhe për këtë duhet të përpiqeni. Pastaj, për të vijuar bekimin e Ramazanit më tej, Hazret Mesiu për Mëtulli Sratu Slam në tregon një metod që duhet të forcojmë lidhje tona me njëri tjetrin duke të reguar virtytet larta dhe për këtë duhet të përpiqemi gjatë Ramazanit edhe të veprojmë edhe jashti. Pra të kemi dashuri të ndërsjell dhe të angazhohemi për të përmbushur detyrimet që kemi ndaj njëri tjetrit. Hazret Mesih Ibn Abdul Islam thot, gjemati yn nuk mund të lulzoj, derisa nuk do të ushqejë dhemshuri të sinqert. I forti duhet a dojë të doptin. Unë dëgjoj nga njëherë që dikush gabon edhe dikush tjetër sillet keq për shkak të gabimit të tij ndaj përpara tij edhe e urren atë. Ndërkohë duhet të ishte që ai të lutej për të, të kishte dhëmshuri për të dhe t'ia mësonte me butësi e jo të shtohej në urrëtie për të. Në qoftë se nuk do të kemi dhëmshuri, atëherë urrëtia shtohet dhe përfundimisht njeriu shkon drejt fundit keq. Zoti nuk e do këtë, thot Mesih Ibn Abdul Islam, gjemati ndërtohet atëherë kur do të kemi dhemshuri me njëri tjetrin dhe kur do të njohim antarët e gjematit si vëllezërit tanë. Shikoni, thot Mesih Ibn Abdul Islam, një njeri ka një fëmijë, kur ai gabon, djali përpiqet t'ia mbulojë gabimin dhe ose e sjell në vetmi dhe ja shpjegon se kështu duhet të vepronte. Ja mbulon gabimin vllajit. Vllai dhe nuk lejon që bota ta di për gabimin e tij. E kur Allahu bën vëllezër, atëherë këta vëllezër a nuk e kanë për detyrë që t'ia mbulojnë gabimin njëri tjetrit, që të kenë dhëmshuri ndaj njëri tjetrit? Nga njëherë, thot Mesih Ibn Abdul Islam, nga njëherë, njeriu mund të mësoj edhe nga qeni, edhe nga kafshët. Nuk është mirë që të kemi urrëtie përçarje me njëri tjetrin. Allahu i madhrishëm këtë ua ka mësuar sahabëve duke treguar që ata edhe sikur të shpenzonit gjithë pasurinë e botës nuk mund të arrinit këtë vëllazëri që Allahu ka siguruar atyre. Mbi këtë bazë, Allahu i madhrishëm ka ndërtuar këtë gjemat, edhe këtë vëllazëri do ta krijojë. Unë shpresoj shumë tek Allahu i madhrishëm, sepse ai më premtoi: "Wa ja'ilul ladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah." Që unë do të bëj ndjekësit e ty të mbi zotërojnë, mbi mohuesit deri në ditën e kiametit. E ky gjemat do të ndërtohet, inshallah. Këto dit janë dit të vështira që janë të dopsis edhe pikrish këto u jepin mundësi gjithë kujt që të përmirsoj vetën. Shikoni, të ankoheni për njëri tjetrin, të shani njëri tjetrin, të lëndoni njëri tjetrin, nuk janë gjërat mira. Janë mëkatet më dha. Tha, Mesih Ibn Abdul Islam tha, gjematë yn
Nuk ka nevojë që të ketë mundës fizik. Por kemi nevojë për ata njerëz të cilët janë të aftë, të fortë, të ndryshojnë sjelljen e tyre. Është shumë e vërtet që nuk është i forti ai që lëviz malin nga vendi i tij. Jo. I forti i vërtet është ai që ka fuqi ta ndryshojë sjelljen e tij. Prandaj mbani mend që e gjithë forca juaj duhet të përqendrohet tek ndryshimi i sjelljeve të këqija në sjellje të mira. Kjo është trimëria e vërtet. Duke treguar se sa e rëndësishme është të jemi me dashuri me njëri tjetrin dhe me thot takvaja, kushti i takvas është që ne të jetojmë me modesti dhe të kemi dashuri me njëri tjetrin. Edhe njerëzit më të mëdhenj që kanë qenë në rrugën e Zotit, sprova e tyre më e madhe ka qenë që ta të ulnin zemrimin e tyre, sepse pikrisht mburja, zemrimi dhe mendjemadhësia janë ato që e rrezojnë robin nga rruga e drejtë. Njëriu zemrohet atëherë kur ai vetvetes jep përparësi mbi dikë tjetër. Unë nuk dua që antarët e xhamatit ton të dallojnë njëri tjetrin duke quajtur një të fortë, një të dobët, një të madh, një të vogël. Zoti e di më mirë se kush është i madh dhe kush është i vogël. Kam frikë se në qoftë se do të keni këtë lloj sjellje ndaj njëri tjetrit, do të pësoni zemrimin e Zotit. I madhi është ai që dëgjon fjalën e të dobët me përulësi dhe të mos thot asnjë fjalë që lëndon tjetrin. Sidomos përgjegjësit, Huzuri thot, sidomos përgjegjësit e xhamatit duhet ta kenë parasysh këtë porosi, që çdo kush që u vjen duhet të dëgjojnë me butësi dhe me dashuri plot. Allahu i madhrishëm thot: "Wala tanabzu bil alqabi, bi'sal ismul fusuqu ba'da al-iman. Wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun." Domethënë, mos akuzoni kot njëri tjetrin dhe mos i ngjisni nofka të këqija njëri tjetrit. Është shumë e keqe njolla e liksis pas besimi dhe ata që nuk pendohen janë keqëbërës. Mesiu premtuesi sallallahu alajhi wasallam thotë: "Ai që tallet me dikë, ai nuk do të vdes derisa të pësohet talljen që i ka bërë tjetrit. Gjersa ju pini nga i njëjti burim, kush mund ta di se kush ka pirë më shumë e kush ka pirë më pak? I nderuari nuk mund të bëhet askush me standardet e kësaj bote. Tek Zoti i nderuar është vetëm ai, të cilin ai e ka quajtur i nderuar. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Më i nderuari mes jush është ai që ka më shumë druajtje ndaj Allahut. Dhe Allahu e di më së miri këtë." Andaj takvan që keni krijuar gjatë Ramazanit, atë mbarteni edhe më tutje. Është kërkesa e kësaj takvaje që ju duhet të keni marrëdhënie të mira me njëri tjetrin, të jeni të sjellshëm me njëri tjetrin, të paraqisni virtyte të larta përpara njëri tjetrit. Mesiu premtuesi sallallahu alajhi wasallam vijon që unë shpesh herë ju kam kërkuar që jini të bashkuar. Allahu i madhrishëm këtë mësim u ka dhënë muslimanëve që duhet të jeni një unitet. Në qoftë se nuk do të jeni të bashkuar, juve do t'ju ikë ndikimi. Edhe namazi me xhamat këtë mësim na jep që ne të qëndrojmë të bashkuar në mënyrë që të përçojmë forcën tonë si një rrymë elektrike tek njëri tjetri. Në qoftë se do të ketë përçarje, atëherë do të jemi shumë fatëzi. Në situatën e sotme ne mbajmë distancë fizike. Kjo është e nevojshme për shkak të kohës. Fëmijët dhe njerëzit e tjerë të mos kujtojnë se kështu falet namazi. Jo, nuk është kështu. Tani me kalimin e kohës do të përnormalizohet situata dhe inshallah taala përsëri do të kthehet namazi në formën e saj, në formën e tij të mëparshëm, që të qëndrojmë të bashkuar. Në këtë kohë është krijuar një për shkak të rrethanave, edhe kjo në funksion që namazet me xhamat të falim. Por siç e shohim që inshallah taala situata do të normalizohet,
Mesiu Premtu Alayhi Salatu Wasalam vijon, i dërguari Allahu Sallallahu Alaihi Wasallam tha, kini dashuri për njëri tjetrin dhe lutoni fshetas për njëri tjetrin. Është një gjë shumë e rëndësishme kjo, që ne duhet të lutemi për njëri tjetrin edhe fshetas. Pa e ditur, pra në daq e njofim, tjetrin në daq nuk e njofim. Ne duhet të lutemi në përgjithësi për gjithë antarët e gjematit. Edhe kjo pastaj kthehet në një forcë të madhe, Mesiu Premtu Alayhi Salatu Wasalam thot, që kur dikush lutet për dikë fshetas, engjëlli thot për të, që edhe për ty ashtu u bëft. Sa e madhe është kjo? Edhe nëse lutja e robit nuk pranohet, engjëlli i lutjes patjetër do të pranohet. Kështu që unë ju këshilloj që të mos keni përçarje. Unë kam ardhur vetëm me dy çështje. Një, që të vendos një shmërinë e Zotit, dhe së dyti, që njerëzit të kenë dashuri me njëri tjetrin. Andaj tregoni atë shembull që të tjerët ta quajnë mrekulli. Ky është pikrisht argumenti që sollën sahabët. Dhe për këtë Allahu i madhrishëm tha: "Kuntum a'daan fa alafa baina qulubikum", që ju ishit armiqtë të njëri tjetrit, ai ju ka bashkuar zemrat. Andaj mbani mend që bashkimi i zemrave është një mrekulli. Nuk duhet të ndodhë që ndokush prej jush të pëlqej për veten diçka tjetër dhe për vllajin e tij diçka tjetër, i tillë nuk është në xhamatin tim. Ai do të psojë vështirësi dhe fundi i tij do të jetë i keq. Duke treguar dashurinë për Allahun, Mesihun Premtu Alayhi Salatu Wasalam thotë se çfarë do të thotë? Do të thotë që të duash Allahun më shumë se sa prindërit, më shumë se sa gruan tënde, më shumë se sa fëmijët e tu. Allahu i madhrishëm thot në Kur'an, "Fadhkurullaha ka dhikrikum abaakum au ashadda dhikra." Do të thënë, përkujtojeni Allahun siç e përkujtoni baballarët tuaj, madje edhe më shumë. Pra, një shmëria e vërtet na kërkon që ne të japim dashurinë e plot Allahut të madhrishëm. Si që i takon ati. Derisa, kjo, dhe kjo dashuri nuk mund të provohet, gjerësa nuk shoqërohet me vepra. Edhe me vepra, pra duhet të provosh që ti e do Zotin e madhrishëm. Vetëm me fjalë goje nuk provohet. Ashtu si që duke përmendur një mbëlsirë, për shembull baklava, vazhdimisht, goja jote nuk mbëlsohet. Ose duke përmendur sheqer ose sheqer pare, goja jote nuk mbëlsohet, gjersa nuk e konsumon atë. Po kështu, në qofë se dikush thot se unë jam shoku yt, dhe ndërko në raste vështirësie, ai nuk të vjen në ndim, ai nuk quhet shoku yt i sinqert, në të njëjtën mënyrë, edhe tek Allahu i madhrishëm, në qofë se kemi vetëm deklarat, edhe nuk kemi vepra, atëherë nuk ka ndonjë vlerë. Veprat janë më të rëndësishme se sa deklarata. Nga kjo, nuk e kam fjalën që nuk duhet të deklarosh. Jo, qëllimi është që me gjithë deklaratën duhet të kesh edhe vepra, edhe janë të pazëvendësueshme. Prandaj është e nevojshme që të dedikosh jetën në rrugën e Islamit, sepse ky është Islami. Edhe për këtë Zoti më ka dërguar mua. Ai që vjen te ky burim sot dhe Huzuri thot, ai që nuk vjen te ky burim sot është fatkeq. Andaj, në qofë se ju doni dashurinë e Zotit, e janë i të kybrim, fytas e mbytas, dhe vërni buzët tuaj, gjersa të ngiheni, gjersa të shuani etjen tuaj. Dhe juve ju duhet që të hiqni gjitha petkat e dashurive jashtë Zotit edhe të bini në të pragu i ti. Ashtu si që u tregua Ibrahimi alayhi salatu selam, që edhe kur i erdhi koha për të fliuar djalin e tij, ai nuk nguroi. Islami synon që të krijojë Ibrahim të shumt. Prandaj ky është mësimi i Kuranit të shenjtë, që ne të tregojemi besnik si që ishte Hazreti Ibrahimi alayhi salatu selam. Gjithkush prej nesh duhet përpiqet të bëhet Ibrahim. Mesiu Premtu alayhi salatu selam thotë, sinqerisht ju them të vërtetën, mos u bëni adhurus të evlijave, por bëhuni evlija vet, dhe mos u bëni adhurus të shehlerve, por bëhuni shehler vet. E jani nga ato rrugë që ju japin për ulësi, pra, Huzuri thot se jo si shehler të sotëm që thjesht kanë hipokrizi,
Mesihu Premtulli Sallallahu Alaihi Wasallam thotë se ju duhet të kaloni nga rrugët e vështira, që janë të vështira, por një herë kur të kaloni, ju do të gjeni qetësi dhe kënaqësi. Por në fillim juve ju patjetër duhet të vini lehtëshëm nga këto në këtë rrugë. Nëse doni të kaloni këto rrugë, atëherë së pari juve ju duhet të alini barrën që e keni ngarkuar në kurrizin tuaj, barrën e dynjas. Kur ju do të keni sinqeritet dhe besnikëri, dhe antarët e xhamatit, duke qenë antarët e xhamatit, ju do të alini këtë barrë që janë barrën e dynjas, edhe do të vini tek pragu i Zotit. Përndryshe, do të quheni gënjeshtar pranë Zotit dhe Allahu i Madhërisëm nuk mashtrohet nga gënjeshtarët. Mesihu Premtuar Alayhi Salatu Wassalam gjithashtu na këshilloi që përmes durimit dhe lutjes ne mund të arrijmë sinqeritetin e vërtetë. Prandaj këtë për këtë duhet të përpiqemi me qëndrueshmëri dhe duhet të jemi të përkulur te pragu i Zotit. Andaj çdo ditë që na vjen duhet të jetë tillë që ne të jemi më të qëndrueshëm në besnikëri ndaj Allahut Madhërisëm. Ky është plan programi im. Pra, ti përkushtojmë vëmendje namazeve dhe ti falim ato duke i zbukuruar, ta studiojmë Kur'anin e shenjtë dhe ti zbatojmë porositë e tij dhe të angazhohemi për të përmbushur detyrimet që kemi ndaj njëri tjetrit dhe për vendosjen e njohshmërisë së Allahut. Në të vërtetë, çdo vepër e besimtarit është për të vendosur njohshmërinë e Zotit. Edhe ashtu duhet jetë. Edhe ky është edhe qëllimi i ardhjes së Hazret Mesihut të premtuar Alayhi Salatu Wassalam, gjë që ai vazhdimisht na ka treguar. Kjo që këtë duhet ta kuptojmë. Përndryshe vetëm bajati me fjalë goje nuk na sjell asnjë dobi. Këtë gjë Mesihu premtuar Alayhi Salatu Wassalam vazhdimisht na e ka sqaruar. Për shembull në një vend thotë që ai që pretendon të ketë bërë bajat dhe të ketë besimin, duhet të kontrollojë veten që në është lëvojsh apo bërtham, derisa nuk do të kesh bërthamën e besimit, të dashurisë, të bindjes, të bajatit dhe të islamit, të gjitha pretendimet janë boshe. Hazret Mesihu Premtulli Islam thot, mbani mend që tek Allahu i Madhërisëm, pa bërtham, lëvojshga nuk hyn asnjë punë. Mbajni mend që vdekja është nuk e din se kur do të vi vdekja dhe ajo është e sigurt. Prandaj mos u mjafto me pretendimet boshe dhe mos u kënaq me vetëm me lëvozhgën. Ju duhet të pranoni shumë lloj vdekjesh për të sjellë ndryshime të jashtëzakonshme dhe një revolucion në jetën tuaj. Dhe duke i kaluar për këto ndryshime, ju do të arrini qëllimin e krijimit të njerëzimit. Mesihu Premtuar Alayhi Salatu Wassalam thotë që shikoni situatën e botës, sidomos të botës muslimane. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte ai i cili me vepra provoi që edhe jeta ime dhe vdekja ime është për Allahun, e thot Kurani. Ndërsa, shikoni muslimanin e sotëm, kur e pyesni, a i thot, a je musliman? A i thot, po, elhamdulillah, jam musliman. Edhe pretendon që të jetë ndjekës i ati i cili jetën dhe vdekjen e kishte për Zotin, por se, kurse ky musliman jeton dhe vdes vetëm për botën. Nuk është e lehtë që të jesh musliman, derisa nuk do të ndjekësh të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në çdo çështje, mbetesh vetëm lëvosh. Nëse ju do të quheni musliman pa e ndjekur të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, atëherë jeni vetëm lëvosh. Dhe i mençuri nuk mjaftohet me lëvozhgën. Duke shtreguar shembullin e një rasti, ai thotë se një musliman i tha një hebreu, bohu musliman. Hebreu i tha, ti kënaqesh vetëm me emrin. Unë i kisha vënë emrin Khalid, djalit tim. Dje e kam varrosur, Khalid do të thotë i përjetshëm. Pra vetëm emri nuk i solli dobi djalit tim. Jo të bëhe i përjetshëm, por as jetë të gjatë nuk pa djalit.
Kështu që mbani mend duke duke quajtur veten djegës të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mos e kaloni jetën e mohuesve. Në qoftë se ju nuk do të jeni ndjekës të vërtet të ti, atëherë do të boheni ndjekës të tagutit. Kjo është një alarmim shumë i madh nga Mesihu Premtuesi sallallahu alajhi wasallam që ne duhet ta kemi parasysh. Thotë, derisa nuk do të boheni të dashuruar të Allahut të madhërisëm, nuk do të keni sukses në jetën tuaj, derisa nuk do të provoni që ju jeni ndjekës të vërtetë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nuk do të jeni musliman të sinqer. Prandaj me vepra tuaja tregoni se çfarë është Islami. Ju tregoni atë Islam i cili ju sjell dashurinë e Allahut. Ai thotë, xhamati ynë nuk është për qëllimin që të jetoj vetëm për fjalë goje. Vetëm të thoni që jeni musliman, si që thonë pjesa dërmuse e muslimanve, dhe thotë, alhamdulillah jam musliman, kurse nuk falë asë namazit, nuk i respekton asë shenjat e Allahut, atëherë cili është qëllimi i ardhësime? Allah i madhrishëm më ka dërguar për të sjellë reform tek njerëzit, në qoftë se dikush tregon për përkatësinë e tij ndaj meje, edhe nuk e sjell revolucion në jetën e tij, atëherë me veprën e tij ai e insiston mosardhjen time. Pra, praktikisht ai tregon që Mesiu i premtuar nuk duhet të vinte, se nuk kishte nevojë të vinte. Në qoftë se ju me veprat tuaja dëshironi të provoni se ardhja ime është e kotë, atëherë pse e quani vetën të lidhur me mua? Në qoftë se jeni të lidhur me mua, atëherë duhet të provoni qëllimin e ardhjes ime. Te pragu i Zotit duhet të jeni shumë të sinqertë dhe duhet të studioni Kur'anin e shenjtë dhe duhet të ndiqni të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam siç e kanë ndjekur sahabët e tij. Tek Allahu i madhrishëm nuk mjaftohet që të thoni me gojë e kurse veprat jenë boshe. Ja, mbani mend, Allahu dëshiron të krijojë një xhamat dhe ai xhamat nuk mund të mbetet i gjallë vetëm me fjalë goje. Ky është ai xhamat i ai xhamat madhështor të cilin e ka parashikuar që nga Hazret Ademi deri te çdo profet tjetër që erdhi më pas. Prandaj edhe ju duhet të krijoni vepra madhështore. Edhe ne, pra, që kemi pranuar që Hazret Mesihu Premtuesi Alayhi Salatu Wassalam është pikrisht ai Mesih të cilin e ka parashikuar i dërguari Allahu Sallallahu Alaihi Wasallam, atëherë jemi e kemi për detyrë të krijojmë ndryshime të pastra rrënjësore në jetën tonë, të jemi model për botën, të përmbushim detyrimet që kemi ndaj Allahut dhe ndaj robërve të Tij. Në Ramadan kemi marrë atë edukim dhe këtë edukim të mbartim edhe 11 muaj të vitit. Këtë plan program që ju kam sjell në fjalët e Hazret Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam, kemi nevojë që t'i zbatojmë. Prandaj t'i zbukurojmë namazet tona, ta studiojmë Kur'anin e shenjtë, të përmbushim detyrimet që kemi ndaj njëri tjetrit, të vendosim një shmërinë e Zotit dhe për këtë të japim çdo sakrificë. Vetëm atëherë do të quhemi bëjat bërës të vërtet. Allahu na e mundsof të realizojmë këtë detyrë. Lutuni sa më shumë edhe për botën, për situatën e botës. Këto ditë shtetet po janë bërë armiqtë njëri tjetrit, po sulmojnë njëri tjetrin. Lutuni që Zoti u dhënë mend për ndryshe bota apo marshon drejt shkatërimit me shpejtësi. Nëse ata do të arrin të njohin krijuesin e tyre, vetëm atëherë do të ketë shpëtim. Po kështu lutuni për të burgosurit për hir të Allahut. Në Pakistan, në shumë vende të tjera, në Afganistan ka ahmedian që janë në burg për shkak të xhamatit, në Algjeri ka ahmedian që janë në burg për hir të Zotit. Lutuni për ta. Në disa vende për shkak të ligjit ahmedianët nuk janë të qetë. Kërcënimet e hoxhallarëve ose kërcënimet e popullit në përgjithësi nuk i lejojnë të jetojnë në paqe. Në Pakistan sidomos, lutuni për ta, Allahu u lehtësoft. Edhe ata, pra ahmedianët atje, të jetojnë lirshëm.
Pas namazit të gjumaz du të drejtoj një gjenaze, gjenazia është e pranishme, ajo është të ndjerit Abdul Baki Ashraf Sahibit, i cili ishte drejtor i fondacionit Ash-Sharikatul Islamia të Anglisë këtu. A ishte i biri i doktor Abdul Hamid Sahibit, a i ndroj jetë më 27 prill në moshën 88 vjeqare, inna lillahi wa inna ilahi rajiun. A ishte stërnipi i sahabit të mesjut të premtulli sallatu selam, që quhe Mia Qiraghdin Sahibi, radiallahu ta'ala anhu, dhe ishte nga fisi i Hazret Muhammad Hussein Sahibi dhe Mia Muhammad Yusuf Sahibi, i cili këj fundit ishte sekretar privat i kalifit të dytë të gjematit, Hazret Muslim Audit pra. Ashraf Sahibi i ndjer në vitin 1955, erdi në Angli dhe këtu mbaroi fakultetin për inxhinierin elektrike. Më pas këtu ai ka jetuar disa vite bashkë me bashkëshorten këtu në Xhamin Fazl dhe pastaj në vitin 1963 gjeti punë në Arabinë Saudite ku do të jetonte për 7 deri në vitin 72. Dhe në atë kohë të gjithë hamedianët që shkonin atje për umra ose haxh, ai u shërbente dhe ndërta ishin edhe sahab të mesjidit për mëtu e leselam. Gjatë tësaj periude, ai pati fatin që të ishe edhe në burg për hirtë të Zotit në Arabinë Saudite. Shteti Arab i ofroj që të lëshon të Ahmediatin që të lirohen nga burgu, por ai përjetoj burgun dhe nuk hoqidor nga Ahmediati. Në 72-shin, shteti Saudit e përzuri nga Arabia Saudite dhe ai mërgoj erdi këtu në Angli dhe dirë në frymën e fundit i shërbeu gjematit në detyrat e ndryshme. Hazret Kalifi 4, radiallahu anhu, kur mërgoj nga Pakistani në Angli, ishte pikrisht Ashraf Ali Sahibi që e priti në Holland dhe e shëqëroj atë deri këtu në Londër. Ai shërbeu si sekretari i pronave të gjematit, shërbeu edhe si zëvendës emiri i gjematit të Anglis, dha kontribute të vyera në blerjen e shumë tokave të gjematit, shërbeu si oficeri gjelë të sarana i Anglis, drejtori i Afrika Trade, drejtori i Ash-Sharikatul Islamia, i la pas dy djeme, dy vajza, një djali ti Ashraf Nabil Sahibi shërben shumë këtu gjematit. Në lidhje me këtë një punonjës i gjematit këtu i zyrës thot që pavarësisht se ai shërbente vullnetarisht, pra nuk merrte asnjë rrogë nga gjemati, ai ishte shumë i përpikt në oraret e zyrës dhe çdo ditë nga 8 deri në 10 orë, pavarësisht se ishte i moshuar, qëndronte në zyrë. Së dyti, një veti e dalluar ishte që ai bënte punët e tij me duart e tij, nuk i thoshte tjetrit që të më bëj një kafe ose më bëj një çaj. Po edhe sikur dikush t'i bënte një kafe, ai vetë qohe dhe shkonte dhe lante enët. Dhe disa herë kur bëhej ndonjë drek në Deer Park dhe kur largoheshin mysafirët, fshetas qohe i pastronte enët dhe nga njëherë pastronte dhe tualetet, nuk priste gjersa të vinte pastrusi. Ishte një drejtor që ishte kryekuput shëmbëltyr e përulësis, kishte dhe kujtesën shumë të fort dhe kishte përgjegjësi të madhe edhe në financat e xhamatit, detyrë të cilën ai e kreu me shumë përkushtim. E respektonte jashtëzakonisht shumë kalifatin, çdo porosi që vinte nga kalifati, në qoftë se ai kishte ndonjë mendim ndryshe, për një herë sikur e harronte mendimin e tij dhe pranonte udhëzimin e kalifatit. Dhe këshillat jepte Vudud Malik Sahibi thotë që unë isha shumë i vogël në moshë, kur shkoja të takoja të ndjerin, ai sille aqi për ullur si kur ndiesha i barabart me të në mosh. Hazret Kalifi i 4, Munirdin Shem Sahibi thot që Hazret Kalifi i 4, rahimahullahu ta'ala, e kishte ngarkuar të ndjerin që ai të shikonte nevojat e shpive të Islamabadit, pra të Anglis, gjë që ai kreu me shumë përgjegjësi. Po kështu edhe detyrën e drejtorit Ash-Sharikatul Islamia i kreu deri në frymën e fundit, edhe në punët e MTS,
të kanalit pra, kishin shumë kontrata që bënin fjalë për çështje financiare që indieri i kreu me përkushtim dhe sinqeritet të madh. Allahu i mëshiroft dhe ja ngrit nivelet në xhenet, edhe fëmijët e tij i bëft të ndjekin mirësitë e të ndjerit, edhe i bëft të jenë të lidhur me xhamatin dhe kalifatin. Pas namazit, siç u thash, xhenazia është e pranishme, unë do dal për jashtë dhe do të drejtoj namazin e xhenazes. واپس تو رکھے نماز کے بعد میں نے کہا جنازہ حاضر ہے میں باہر جا کے نماز جنازہ پڑھاؤں گا الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر